Të, të kanë qënë reagimet e lidur me këtë qështje, ku njëndë reagimet e para vjen edhe nga ambasadorja e shteteve Bashkura të bashkurat e Amerikës për Shqipërin, juriki, me cila shkura në faqen e saj zyrtare të Twitterit, se gjykimi i konventës europiane për të drejtat e njeriut ka pasjuruar se procedurat e vetingut që qua në shkarkimin e gjyqtarës së gjykatës kushtetuese Altina Gjogja ishin të drejta dhe priashtimi ishte proporcional. Një reagim tjetër vjen edhe nga drejtoria për Balkanin Komitetin Përëndimor në Komisionin Europian, Gjenoveva Kalavera, e cila shkruan në faqen e saj zyrtare të Twitterit se gjykata ka konfirmuar se shkarkimi gjyqtarës së kushtetutës ishte i drejt dhe ashtu si kurse shprejt dhe ambasadoria ka qënë proporcional. Ky vendim forcon procesin e vetingut dhe jip u të dobishme për verifikimin e pikërish procesit të vetingut. Gjithashtu, këtë mesaj e ka ripostuar edhe ambasadori bashkimit Europian në Shqipëri, Luigi Soreka, i cili e paracet këtë në Twitter. Një reagim tjetër nuk mungon edhe nga Ministria e Drejtsis e Tilda Gjona, e cila ka reaguar si në faqen e saj zyrtarit të Twitterit, por edhe në Facebook, duke shkruar se vendimi i sotëm i Gjukatas Evropiane për të drejtat e Njeriut tregon edhe një herë kushtetu kushtet e shmërin dhe lishë shmërin e veprimtaris dhe funksionimit të institucioneve të vetingut dhe reformës në drejtsi. Gjithashtu ajo shtonë se i ne jemi të vendosur për të mbështetur të drejt, zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri. Gjithashtu ajo bashkëngjit në postimin e saj në Facebook edhe njoftimin për shtyp që pasqyron pikërisht atë rregullsi të procedurës së vettingut që ka çuar edhe në shkarkimin e gjyqtarës së kushtetutës.